Le di la cosina nedet, sot kam vendos me dame juve një recet tjetër për dobësim, për të humbjet peshës, pra është një super recet me të vërtet ja vlen të aprovone, për bërse që na nevojitën janë 1 liter ujtë të nëzet, të vluar pra, 3 deg me rozmarin të freskt, ose nëse s'keni rozmarin të freskt, i marrni 2 lukë të gjelës me rozmarin të erë që është, një copë me gjengjefil, e kemi qëru, 3 copa të limonit, limoni normal është bio dhe kemi pastru shumë mirë me parë, edhe kanelë, si që përshefni me kanelë. Tash, bismillah, fillojna me përgaditjen. Tash ti e morëm një tenxhere dhe hedhim 1 liter ujë të nxehtë të vluar, mandej i morim 3 deg me rozmarinë, i hedhim brenda në tenxhere. Pra nëse s'keni rozmarin të freskt, merrni 2 lukë të gjelës me rozmarin të terë. Këtu gjanë gjithmonë të freskt, por në Kosovë ose në Shqipëri. Për Shqipëri s'po divi që kam edhe motra që shumë që më përcjellën edhe prej Shqipërisë, edhe më kanë pyetur pra edhe për rozmarinën e terë. A bën për receta të tjera në vend të kësaj rozmarinës së freskt? Mandej i marrim 3 copa me limon, i hedhim brenda tek rozmarina, kanelën edhe gjengjefilin e grina, kështu sikurse patatet kur i grina. Edhe tash se të fillon me morë val, në basi që fillon me morë val, prej aty pra i ngjeni zihet për 15 minuta. Kështu pra, këta përbërës që i kam përmendër, është me të vërtet një super recet për humbje të peshës, pra për shkrirje të dhjomit, për humbje të barkut, komplet krejt trupit është fenomenale. Ta shëlem të zihet pra, 15 minuta. Pas 15 minutat ashti e largojna edhe tenxherën, pra edhe qaj është gati. Ta shë morim një bakal, i morim copsat e limonit, hedhim brenda. Ju që nuk e keni kështu, pra normali që të një krejt në bakal ta përbersit, mandej e kulloni me kullu se qajnë. Edhe e mbushim pra bakallën me qajnë që e kemi zi. Tashti i qesim edhe gjengjefilin, kanelën e krejt i shtyna ma poshtë. E mbulojna këtë bakallën pra me kapak, edhe përdorimi i kësaj recete bëhet kështu. E zini si që pot me parë, e zini për 15 minuta edhe përdorni gjdo dit mëngjes edhe mbrëmje. Mëngjes e pini 30 minuta para se me hongër mëngjesin pra, edhe mbrëmje e pini 30 minuta para se me hongër darkë. Kjo është një recet shumë e mirë me të vërtetë, ja u ben shkrirjen edhe jo me ju dupsojnë pra hum një kila, është me të vërtetë shumë e shëndechme, po ashtu që ja vlin ta provoni. E shifni vetë rezultatin nëse e provoni pra bindeni vetë, si një recet që them, ashtu them edhe në këtë recet pra. Nëse e provoni, do bindeni vetë pra për efektin që ka për humbje të peshës. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo përqim të recetat mija, faleminderit për përkrahin që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura nga kuzhina në i rritë them,
Deri në recetën e radhës. Miru pofshim.